Në rrëfimin e fundit për kamerën e Report TV, një vit më parë sa Dritëro Agolli, bashkëshortja, lexuesja e parë, redaktorja dhe shoqja besnike e ditëve të vështira e Dritëro Agollit, tregoi për punën që ishte duke bërë për botimin e një libri me kujtime. Ajo po mblidhte kujtime me miqt, kolegët dhe të njohur gjatë karrierës letrare të Agollit, që sot vinë në titullin Ky është Dritëroi Im, në një promovim modest në Bibliotekën e Paqes Globale ku artistët Bujar Asqeriu dhe Kliti Roshi rrëfejnë njohjen e tyre me shkrimtarin jo vetëm në letërsi, por edhe si skenarist në shoqgjerim. Mbaj mend një aktivitet të poezinë, bilet që kam dhuruar një kaset, sa kisha nxjerrë një kaset me poezinë e Ali Aslanit. Edhe bisedova me Dritërorin, dhe aty pash që të mëdhenjt flasin mirë për të mëdhenjt. Kishte dashuri për njerëzit, kishte dashuri për tokën, kishte dashuri për çdo gjë. E ndërsa unë filmin e parë fare, e kam pikërisht me skenar të Dritëro Agollit edhe të Viktor Gjikës. Por burra rrethën bëri përshtypje një gjë. Për sa ditë ndënja unë në kosh me gjirime, Dritëroi nuk ju shkëput një sekund grupit të filmit. Jo për të bërë vrejtje, për të nxjerë veten e tia, shiko se këtu jam unë, çfarë të mund të bërë. Jo, ishte thjesht ai virtyti i madh e tia për të ndihmuar njerëzit. Ishte një skenar që do ishte i politizuar, po pikrish ato ndërgjyri, ato mendime, ato këshilla, ato sugjerime që jep ka Agolli, bëri që ai film nga kjo anë disi të shkarkohej. Misioni diplomatik, paqe dhe prosperitet në mbyllje të aktivitetit i duroi dhe një diplomë mirënjohje e familjes Agolli, të cilën profesor Fatos Klosi ja dorëzoi artistes Marjana Kondi, për shkak se familjarët në këto ditë të vështira pandemie, gjenden në Vlorë.